Kur s'kom pas qef me pas qajsa. Dihet në Kosovë që varjetë kam vajza. Sa që përvohet krejt dhunë. Shoqënia është në krizë, morali ka radhë, zero, nuk ka respekt për kur gjë. Thjesht nuk jem ko i kuptoj. Rinin mo, heq s'pe kuptoj, heq. Qëfar sjellje kanë veç në autobus lokal ka njerë. Ta është i s'ka, kur farë, unë po të thëmë, fëmijët se respektojnë prind, se respektojnë kojshin, shokun, edhe si duket jënë ka përdorin shumë kësi droga, sene, ke për para s'ka qente, na kje dupuri kur. Nën? Po. Sa fëmijë keni? Edhe gjyshe bile. Edhe gjyshe, mrekulli. Po. Sa fëmijë keni man? 2 djerë, 2 nipa. Super. Ja, Vajza s'pas. Ja, s'ka vajza. A të me rapë që s'ki vajzë? Jo, hiq, as pak. A e të veçojnë mbesat vajzë? S'kom as mesa, fatkesisht 2 djerë. Krejt janë djemë tanë. Krejt djemë pas. Po, krejt. Familje me meshkuj ma shumë. Po, krejt, komplet mashkuj veç une. A është mungesë që nuk është një vajzë? Jo, për mu jo. Kur s'kom pas qef me pas qajsa. Vajza? Jo. Dihet në Kosovë që varjetë kam vajzat. Pse po thot dihet Kosovë vajza? Trajtojnë mira për çka? Po qështu. Tasha po që përvohet krejt dhunë. Na për para kemi jetu ma mirë. Ose nështë ta e kanë shef, nuk po di qysh. Vetëm tash për tash vajzë me qenë me pas të merë. Të merë po Po thom, qysh po lidzojnë prej mediave, që ka po njim, që i mytë gratë, ty dhunu vlau motrën ty re, nonën, babën, ty qitë për shpis, që ka s'po një njeri? Se po shtrot kjo dhunë të e gjeni semrore? Po di, s'di, une për veti kur s'kom pas, une printi ku pas intelektual të dytë kam vdek, kur s'kemi pas dhunë familje, harmoni, kjo po që ditë ma që ka po ndodhë. A ka një arsye kjo dhunë pse vjen? Nuk di. Kur s'jam provu me kur gjo, nuk po di që ka me thonë. Po në rretana që po jetojmë? Nuk e di, unë po thëmë, shoqënia është në krizë, morali ka radhë, zero, nuk ka respekt për kur gjë. Qëto? A dona ma shumë shtrot ndaj një femrore, nuk kem që shumica të më Po thonë... femna nuk ka forcë mi ju kundërvu moshkut. S'ka forcë për shamu nëse dojnë mu re për shamu. E re me 2 shuplaka e qëtë në tokë, nuk ka... Ku me di, dështë ta gjendja ekonomike, s'po di, nuk po di që ka me thonë. S'jam ekspert për këtë fush, nuk e di, unë juriste jam, nuk di. Mire, pas shumë vite, 20-30 vite, vjen, dhe më thonë, të divorci ose në tatë, dhe më thonë, ajo grua nuk i duhet një burit. Si e shek të ati? Ka kriju familje? Nuk po di. S'jam provu me kur gjë asë në familje, s'kemi pas divorc, asë di. Thjesht nuk jem ko i kuptoj. Rinin mo, heq s'pe kuptoj, heq. Qëfar sjellje kanë veç në autobus lokal ka njerë kërë mbjen me shku dherin shpe. Asë për shamull nuk qohën me ta liru veni qema e vjetëra, diçka, jo, kërfar edukate. Po thamë, edukata fillon prej familjes. I kanë shu krejt hajt lirë, kërfar respekti, s'kanë. Shoqënia është një kriz të thellë, duhet me ndërmarrë diçka mi organizu me sporte, me sende, me pas njerës special që i merren me rinin, jo kështu, na kemi qenë për para shumë ma ndryshe. Kemi pas që takomi me shok klasës pas 30-40 vjetë, ndalëm i bisedojmë si njerës. Ma heret, a ka respektu një grua ma shumë, dhe më thonë një burë ka respektu ma shumë si tash? Tash ti s'ka, kur farë, unë po të thëmë, fëmijët se respektojnë prind, se respektojnë kojshin, shokun, qëfar fjallë të në dy tani, unë në autobus, që ditëna. Kur për para, unë në gjimnas kom qenë Sami Frashti, kur s'kemi një si fjallë, kur, për shamull ku ka qenë një femën, shoqëni s'kam folë jemët, fjallë të në dyta. Tash, shoqënia është në krizë, duhet me ndërmarë psikolog të krejtë, mu bo një farë. Qështu përmendoj? Mesazhi yt? Mesazhi jem, me pas respekt, njeni ndaj tjetrit, sidomos familje, mu marë prind ma tepër me fëmi, sidomos adoleshent, se adoleshent krejt po kujtojnë që ku me di që ka kanë mri, me pas respekt ndaj femnës, po edhe femna ndaj prindve, edhe si duket jënë ka përdorin shumë kësi droga, sene, ke për para s'ka qente, na kje dupuri kur, krejt mas luftës është pa, është faqë, tash, s'po di. Unë e fëmiti kom të mdhejt, martum, s'kemi pas kur probleme, nuk po di që ka me thonë. Kur far probleme as familje, krejt kjo po më duket si ondër. Që ka po shoh, që ka po ni.
A do të mirë më shumë prindë edhe në shkolla të ketë më shumë Krejt kontrolla. edhe shkollë, kujdestar e klasës, po edukata fillon prej familjes. Ta në ditën nanat e reja rinë telefon, e rshojnë fëmijën, së më rëzitën që ka po bëna, a rëzohet, a qohet, a telefon të në konë, kjo, kur s'ka ndodhë. Shkan musafir, duk të respekton, e këqyr telefonin 3 herë, ma ndej këthehet, zdi. Pastaj vijnë këto pasojat edhe ankohet. Masa nga që qëfar shoqënie, ma ndej krejt po ikin, s'ki ardhmëni, se vete ke kriju që ashtu prej fëminis, e ke mësu fëmin pa edukat, as lodhen a ka sukses shkolla, që ka po bëna, zdi, nuk e di. Temën e kum kry, tash s'po më duket mo, s'mejt janë shkollu, janë punësu, njëndin e kam kësi bre programer, tjetëri është profesor në fakultet, kanë arrit shumë, kështu që s'po di që ka me thonë. Probleme s'kemi pas kur familjare, veç pishat qëtu në autobus lokal ka njëherë kur po hypi, pesho krejt, qëfar gjeste, qëfar sanë. Shpresoj të rregullojë gjithçka. Shpresa vdes e fundit, nëse s'ka shpres nuk ka jetë. Të rejma të mira në jetë. Faleminderit shumë, ditën e mirë.